Përshëndetje shikues të televizionit publik, jeni me konceptin editorial të transmitimit të drejt për drejt Studio Hapur. Sot do flasim rreth sfidave me të cilat do të ballafaqohet Universiteti i Prishtinës, Asam Prishtinë në këtë vit të ri akademik 2019-2020. Mysafir në studio kemi prorektorin e Universitetit të Prishtinës për mësim dhe çështje të studentëve Hysen Bytyshin. Zoti Bytyshi, mirë se erdhën. Mirë se gjej, faleminderit për ftesën. Po e fillojmë këtë bisedë me pranimin e numrit të studentëve të ri këtë vit, si ka rrjedh procesi dhe sa është numri i studentëve që do të ulen për herë të parë në bankat e Universitetit të Prishtinës. Edhe njerë shumë ju falenderoj për një temë jashtëzakonisht të qelluar dhe cila është jashtëzakonisht e rëndësishme për ne si Universiteti i Prishtinës. Unë kam privilegjin që në këtë dikaster të përcjell çështjet e regjistrimit të studentëve, pra çështjet mësimore dhe të regjistrimit të studentëve. Si që dini, Universiteti i Prishtinës shpall 2 konkurse për nivelin bachelor, apo 2 afate të konkurseve për nivelin bachelor. Të parë ne kemi pas në qershor, ku në gjitha programet të studimeve të nivelit bachelor, ne kemi realizu konkursin në mënyrë jashtëzakonisht suksesshëm, dhe kemi pas një numër të ofertës tonë të programeve studimore prej rreth 7.156 student, të cilët kemi mund të në atë afat të pranojmë. Në kuadër të kësaj, natyrisht kemi pas rreth 12.000 aplikant, kryesisht të interesuar për disa programe studimore të cilat janë duket se janë shumë atraktive, sepse ky atraktivitet po vi edhe sipas tregut të punës si gjithherë, sipas interesimit të tyre të studiojnë jashtë, të vazhdojnë punojnë jashtë e kështu me radhë. Dhe në afatin e shtatorit, që është po ashtu njëri prej afateve të rregullta, por që është afat plotësues për nivelin bachelor, kurse afati i parë për nivelin master dhe të doktoratës, kemi realizu po ashtu konkursin, i cili për nivelin bachelor kemi kërku që të plotësohen vendet e mbetura në disa programe studimore, e të cilat ishin rreth 3.200 vende. Natyrisht edhe në këtë afat, në nivelin bachelor, kemi pas një numër të konsiderueshëm rreth 5.000 aplikant. Sa i përket nivelit master, kemi menaxhu situatën asisoj në afatin e shtatorit që t'ju jepet mundësia të gjithë studentëve të cilët kanë diplomuar deri me datën 20 shtator. Pra për këtë veprim është dashur një konsiderat i jashtëzakonshme dhe punën e jashtëzakonshme e dekanëve të Universiteve Akademike dhe menaxhmentit qendror, që të gjitha provimet e viteve të fundit që në kupton vitit 3 dhe 4 eventualisht atë ku janë programet 4 vjeçare bachelor dhe të nivelit master të vitit të dytë të përfundojnë me datën 20 shtator në mënyrë që të jepet mundësia të gjithë të aplikojnë në programet vijuse. Dhe kemi pas një ofertë në programe studimore në nivelit master prej rreth 2.400 student. Vlen të theksohet se në disa drejtime konkurenca ka qenë pa diskutim 5-6 aplikant për një vend. Dhe për nivelin e doktoratës, po ashtu është në përfundim e sipër, sepse mund t'ju them që afati është hapur në kohën e rregullt në shtator, për të aplikuar, por ka pas një vazhdim dhe për një javë, dhe tani njësitë akademike janë në përfundim të intervistave dhe procesit final edhe për nivelin e doktoratës, që kanë qenë kryesisht 116 kandidat apo mundësi aplikimi. Profesor, a ka interesim prej studentëve nga vendet e tjera që të vinë dhe të studiojnë fakt prej atyre themi gjimnazistat cilët e kanë përfundu pra shkollimin e mesëm që të vinë në Universitetin e Prishtinës dhe të studiojnë, sa është numri i tyre, a ka interesim? Ne e gëzojmë jashtëzakonisht këtë privilegj si Universiteti i Prishtinës dhe kjo besoj që është si riferim i rezultateve edhe të fundit të pozicionimit në ranglista të ndryshme evropiane më të mirat pa diskutim në një konkurrent jashtëzakonshëm për institucionet e arsimit të lartë në region, por pa diskutim më i miri në institucionet e arsimit të lartë shqipëfols. Interesimi është jashtëzakonisht i madh, e sidomos mbeten në disa programe studimore, dhe kjo ka shërby për neve që mandej të shohim reformimin e programeve të tjera të cilat
mund për ndonjë arsye, sepse mund ta dini që për ndonjë arsye mund ta humbin interesimin e tyre dhe këto programe studimore ju e dini që nënshtrohen procesit të akreditimit dhe nuk mund të ndryshohen para se të vija koha kur të hynë në riakreditim. Por kjo ka qenë mund të them një fat për reflektim që Universiteti i Prishtinës e ka bërë dhe është në proces duke bërë, sepse mund të them që do të ketë programe të reja. Po kemi a janë në përputhje me tregun e punës, sepse kemi pasur që në Kosovë pak kjo çështja e orientimit të studentëve edhe tregu i punës ka shpërputhje mes vete. Zakonisht nuk ka asnjë program studimor i cili i kalon procedurat e brendshme të verifikimit brenda Universitetit të Prishtinës, i cili nëse nuk e ka edhe arsyeshmërinë e vet mbrapa të tregut të punës që mund ta përcjellin për akreditim. Por atë duhet ta themi dhe duhet ta pranoj që ndonjëherë këto ndryshime janë aq shpejta sa që shekulli 21 nuk e pret një program i cili merr akreditimin për 5 vite që të mbetet program i atraktiv sikur ka qenë në kohën kur është akredituar, dhe për këtë ne jemi të vetëdijshëm. Dhe prandaj përmenda këtë që në disa programe definitivisht ne duhet heqim dorë që si të tilla edhe njësitë akademike janë të interesuar mos t'i kenë, por gjithsesi është një numër i konsiderueshëm i programeve studimore të reja që njësitë akademike i konsiderojnë shumë të rëndësishme që t'i fusin tani në procesin mësimor. E për informatën e ju, dje në Senat, ne kemi kalu 40 programe studimore të cilat 9 prej tyre kanë qenë të reja dhe 31 prej tyre kanë qenë të riformuluara substancialisht, që nënkupton programe të cilat kanë pas akreditim para prak 3 ose 5 vite, por të cilat si nevojë kohës dhe si nevojë tregut të punës i kanë hyrë procesi të detajuar të riformulimit të tyre dhe si rrjedhojë dashur të kalojnë në Senat. Pra, e kemi këtë gjithmonë parasysh dhe unë konsideroj që ky interesim i studentëve që unë mendoj që ka qenë jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe i mjaftueshëm për kohën dhe për situatën çfarë sot mund të jenë disa fakte kur kemi një numër më të vogël të fëmijëve tani për shkollat e mesme, kur kemi elementin tjetër që mbi 50% të nxënësve në shkollat e mesme ju takojnë shkolla profesionale, të cilat si drejtim parsorë kanë tregun e punës dhe jo të gjithë janë të orientuar që të studiojnë, edhe po ashtu në kohët e fundit ka qenë një element mjaft i madh i migrimit, kështu që ne mund të konsideroj që në këtë numër ne si Universiteti i Prishtinës jemi shumë të kënaqur me atraktivitetin që kemi treguar dhe interesimin e tyre që kanë treguar aplikantët. Para se të flasim për infrastrukturën në Universitetin e Prishtinës dhe problemet e tjera, tani do ta inkuadroj në emision kolegun Fazli Veliu, i cili gjendet në Universitetin e Pejës, Haqizeka, për të parë se si është gjendja atje me fillimin e vitit të ri akademik, dhe kthehemi dhe vazhdojmë pastaj bisedën në studio. Po Arman, nëse dëgjojmë përshëndetje nga Peja, gjithsesi jemi në Universitetin Haqizeka këtu në Pejë, ku procesi mësimor faktikisht viti akademik ka filluar këtu dhe për herë të parë në këtë universitet nuk janë regjistruar studentët në vitin e parë për shkak të mos akreditimit të këtij universiteti. Do të flasim me prorektorin Ibish Mazdreku, do të na njoftojmë më gjithësisht rreth vitit të ri akademik në këtë universitet. Zotër Mazdreku, përshëndetje, mirë se erdhët në emisionin tonë. Na thuaj pak fjalë për fillimin e mbarë të vitit të ri akademik në Universitetin Haqizeka. Është e vërtetë, sta që si vjet nuk kemi student në vitin e parë, ndërsa mësimi ka filluar rregull për student që kemi aktiv, viti i dytë i tretë në nivelin bachelor, në të dy gjuhën shqipe dhe në gjuhën bosnjake, ndërsa në vitin e dytë në master. Ndërsa vitin e parë dini arsyet e mos akreditimit institucional të universitetit tonë, edhe pse programet i kemi të akredituar nga Agjencioni i Akreditimit Kosovës. Sa studentë ndjekin
procesin mësimor? Universiteti Akademik ka rreth 13.000 studentë të regjistruar, ndërsa aktiv janë rreth 8.000 studentë, të cilët përcjellin mësimet që thash më herët në 2 nivelet dhe në të 2 gjuhët, gjuhën shqipe e bosnjake dhe nivelin bachelor dhe master. Mësimi ka filluar me kohë, ashtu siç është paraqua me ligjin fuqi të arsimit të lartë. Është investuar diçka për këtë vit të ri, çka dallon prej vitit të kaluar? Shqiqoni, si jeni ndjeni që disa universitete nuk janë akredituar institucionalisht për shkak mos plotësimit disa standardeve që fakt janë aprovu vitin e kaluar dhe ne do të kemi bërë një reformë të përgjithshme në nivel të universitetit që të jemi në harmoni me këto standarde, do të implementojmë këto standarde. Që kanë varet nga ne brenda, do të kemi bërë gjitha përgatitjet dhe kemi aktivitete të ndryshme, duke filluar prej ripërpilimit të strategjisë së universitetit, pastaj strategjisë së cilësisë ku ka qenë fokusi kryesor nga rekomandimet e ekspertëve të huaj. Ndërsa sa i përket aspektit financiar, ne do t'i drejtohemi qeverisë Kosovës, Ministrisë përkatëse, për fond të shtesë për implementimin e këtyre standardeve, sepse është obligim ligjor që ne këto standarde ti implementojmë, po kanë impakt edhe të angazhimit njerëzor, intelektual, akademik, po ka edhe impakt financiar të implementimit të këtyre standardeve. Sa ka ndikuar mos akreditimi? Shqiqoni universiteti jonë me pa drejt, nuk është akredituar institucionalisht, dhe pse gjitha program përveç 2 program nuk i kemi të akredituar. Kjo ka dëmtu shumë në imazh, si ka kriju një lloj pasigurie si të qytetarët e regionit të PES, ashtu edhe qytetarët jashtë të regionit PES që gravitojnë te ne, ka krijuar një pasiguri edhe të studentët, edhe të stafi akademik, sepse është një precedent, një për mua pa logjik që institucionit mos akreditohen ndërsa programet e saj të akreditohen. Dihet që studentët regjistrohen për program, nuk regjistrohen në universitet. Mirë po, kjo është një vendim që ka marrë Agjencioni i Akreditimit. Ne kemi shfrytzuar gjitha rrugët ligjore që të ankimimit. Mirë po, edhe këtu në është bërë një padrejtësi për shkak të mos organizimit të mbrëmshëm ose jo organizimit të mbrëmshëm të Agjencionit të Akreditimit dhe ne nuk është trajtuar ankesa jonë dhe ne sot do t'i drejtohemi gjykatës për vendimin që kanë marrë dhe dëmin që ju ka shkaktuar në imazh universitetit të tonë. Pse s'është bërë akreditimi dhe a presin që vitin e ardhshëm të ketë t'jeni të akredituar? Unë veç po bëj një krahasim. Agjencioni i Akreditimit nuk është akredituar, nuk është antarësuar në ENKA, për shkak sepse s'ka implementuar standardet evropiane, ESG, si po e quajnë European Standards Guidelines, të cilat janë në fuqi nga viti 2015 dhe agjencioni nuk ka qenë gjendë të implementojë ato, sepse implementimi i standardeve në vërtet kërkon kohë dhe koston, ndërsa ne vitin e kaluar janë të implementuar këto standarde dhe vitin e kaluar është kërkuar që ne të implementojmë ato standarde. Kjo është edhe për shtetet më zhvilluara, sistemet më të organizuara e pamundshme një gjë të tillë. Prandaj ky është vendimi, ne jemi të dëmtuar në imazh, po punojmë fuqishëm që ta përmirësojmë imazhin ton, duke riorganizuar, duke tentuar që t'i përshtatemi standardeve të reja evropiane, që këto standarde ne i kemi mirëprit shumë mirë, po çka s'kemi pajtuar që koha shumë e shkurtër e implementimit këtyre standardeve. Ne vërtet kërkon kohë më të gjatë për implementimin e këtyre standardeve. Agjencioni i Akreditimit nuk e ka pas parasysh këtë element, është bazuar vetëm në raportin e një eksperti që ka bërë vlerësimin ton dhe ka disa rrejtë që ne pajtohemi me mangësitë tona që i kemi. Ato mangësi janë evidente në gjithë sistemin, sepse jemi pjesë e këtij sistemi. Mirë po, ky ka qenë një vendim që s'jemi pajtuar me atë vendim, ka qenë shumë i padrejtë për ne dhe ka dëmtuar shumë institucione dhe institucioni do të ketë shumë punë që ta përmirësojë këtë lloj imazhi, ndërsa do të ketë probleme që do të na përcjellin në rreth 3-4 vite të ardhshme, do të me mungesën e një gjenerate. Pra do të ketë pasoja. Ka pasoja. Që unë po mendoj që agjencioni nuk e ka pas parasysh ose jam i bindur që as nuk e ka lexuar raportin ton, raportin e përgjithësi dhe marrë një përfundim sepse agjencioni, Komisioni Shtetëror i Cilësisë, organi i cili merr vendim. Dhe vendimi më i keqe nëse mund ta quaj është universitetin ta akreditoj me poshtë për një vit dhe brenda një vitit i kërkoj të i plotësoj standardet dhe nëse brenda një vitit nuk i plotëson ato standarde,
atëherë ka pas plotësisht drejt që vitin e ardhshëm të merr këtë masë radikale. Agjencioni është ndihmues i joni, do të përcjellës, do të ndihmon për krah me ngrit kapacitetet. Mu më befason dhe më shqetëson ajo suksesi tyre me mbyllje. Nuk është sukses për mu mbyllje një institucion. Për mu është sukses për institucionet tona nëse institucionet nuk e ka nivelin e duhur dhe në periudat të caktuara e ngrisin nivelin. Ajo du tjetë roli tyre. Jo ne gëzohim atë që kemi mbyll 3 universitete publike dhe kjo është një lloj suksesi. Për mu është një dështim, ne po dështojmë pa dëshirën tonë dhe dështim i institucionit, Këshillit Shtetëror të Cilësisë, Agjencionit të Akreditimit. Unë po besoj që agjencioni duhet të jetë ma profesional, duhet t'i trajtoj gjitha aspektet. Jo vetëm ta merr një vendim, ta dëgjoj ç'a thot një eksperte, dhe ajo eksperte mund të ketë çështje të ndryshme. Bordi KSHC, Komisioni Shtetëror të Cilësisë, e ka të drejtën me marrë vendime të caktuara. Ne na kanë dëmtuar, besoj që me punën tonë pa lëshme do ta përmirësojmë imazhin, sepse ky region e meriton ta ketë këtë universitet. Fazli, nëse po më dëgjon, pyetja zoti Mazdrekun, kush i ka ndaluar që të mos e ngrisin cilësinë në mënyrë që të akreditohet Universiteti Haxhi Zeka? Pyetja zoti Mazdrekun. Kush e ka ndaluar? Kush ju ka ndaluar për mos me ngrit cilësinë? Kush ju ka ndaluar të mos me ngrit cilësinë? Shishoni, tu ka ndodhur një paradoks, sepse institucion kur akreditohen i kanë disa rekomandime që duhet të implementojnë. Ne i kemi implementuar gjitha rekomandimet e ekspertëve para prak. Mirë po, vizita e fundit as që i ka marrë parasysh implementimin e atyre rekomandimeve. Do të ka fillu sigur ka fillu nga zero. Ne kemi një kontinuitet dhe në varësisht nga kërkesat e agjencionit të akreditimit dhe ekspertëve ne kemi implementuar rekomandimet. Ndërsa nga vizita e fundit kjo s'është marrë parasysh që për mua është një paradoks i llojit të vet. Ne kemi një kontinuitet, nuk kemi institucion që përfillojmë prej spari. Ne kemi shprehur edhe në ankesën tonë që e kemi drejtuar Komisionit Shtetëror të Cilësisë, Komisionit të Ankesave, shqetësimin tonë dhe kemi bind që ne nuk kemi institucion që si institucion nuk e meritojmë që mos kemi të drejtë të regjistrojmë student. Është ka edhe paradoks tjetër, në vendim thuhet që nuk keni drejtë të regjistroni student, ndërsa në ligj nuk shkruan kërkon kjo. Mirë po ne nuk kemi qenë të sigurt që të regjistrojmë student, pastaj studentët tonë të kenë pasoja juridike në të ardhmen, është i akredituar apo s'është i akredituar. Kështu. Faleminderit shumë. Ermal, nëse nuk ka ndonjë pyetje nga studio, atëherë këtu e përfundojmë bisedën me prorektorin Mazdreku. Faleminderit shumë, uroj punë bardhë dhe studentëve uroj fillimin e mbarë të vitit akademik në Haxhi Zek. Faleminderit shumë për vizitën juaj, faleminderit që ishit sot me ne dhe uroj që bashkërisht të ecim përpara ashtu siç kemi qef gjithë institucionet, prindrit, studentët, shoqëria në tërësi, institucionet. Faleminderit. Kaq nga PEA. Faleminderit shumë Fazli. Kjo intervistë në Universitetin e PES nuk do të ketë student në vitin e parë këtë vit për shkak që agjencioni i akreditimit do të thotë nuk e ka akreditu Universitetin e PES. Zoti Mazdreku u anku për e quajti në fakt vendim të padrejtë, po ashtu e përmendi edhe përjashtimin nga ença të Agjencisë së Akreditimit të Kosovës. Do flasim pak për pasojat, zoti Bytyqi, që do të kemi si shoqëri studentët kryesisht, por edhe Universiteti i Prishtinës. Nuk do të pranohet asnjë diplomë e Universitetit të Prishtinës në vendet e tjera të Evropës, po edhe më gjerë. Si do të tejkalohet kjo situatë? Ne unë të them që personalisht me përgjegjësit edhe që mbajt pozicionit tim në Universitetin e Prishtinës nuk do të thoja dhe do të kurseshën nga fjalët që nuk do të pranohen. Ne unë të mendoj që këtë proces realiteti ju interpretoni si doni, zboteni pak, po e vërteta që nuk do të pranohen diplomat. Jo, më ndërni të them se zakonisht organizatat e tilla çfarë është enka dhe më herët që Kosova ka qenë si pjesë e institucionit tjetër që ka qenë e qartë.
Para punës është që aspekt nuk është pozitive që ne nuk kemi antarë të tyre, pra kjo është një lajm jo I mirë. Dhe zakonisht baza e veprimeve të tyre që një institucion ta pranojnë, që në kupton edhe ta përjashtojnë, janë 3 shtylla kryesore, ka të tjera, por janë 3 shtylla kryesore. Në një është siguria që nuk ka ndërhyrje politike në agjencionin për akreditim. A ka dështu kjo me rastin e Universitetit të Prishtinës? Unë mendoj që në përgjithësi në Kosovë, sidomos me ndërhyrjet e para, kur janë realizu në shkarkimet e Këshillit Shtetëror të Cilësisë para prak, pa hyrë në detajet tjera, po pa faktu një situatë të tillë dhe pa duke u rezervu që të them tani se ky këshill tani që në një formë mjaft transparente është të zgjedhur sepse kuvendi ka votu, nuk kanë performuar mirë, do të thonë unë nuk jam duke hyrë në këto detaje, por mund ta them që arsyeja e parë për përjashtim të Kosovës nga HR ka qenë arsyeja ndërhyrjes politike në atë kohë, tashmë shumë e debatuar dhe e ditur në bar Kosovës. E kemi pa vendimet që I ka marrë qeveria e kaluar. Janë publike. Dhe natyrisht. Dhe pjesa e dytë fillimisht në atë kohë institucionet evropiane të sigurinë e cilësisë, të cilët bazën e kanë ashtu si përmendi edhe zoti Mazreku në standardet evropiane për sigurinë e cilësisë, të cilat tani në mënyrë strikte përcjellen, çojnë në drejtim të asaj që si elementi I parë është mos mundësi apo mos guxim të ndonjë ndërhyrje politike në institucionet pavarura. E dy, është në rastin tonë, është po ashtu në rastin e Kosovës si vimësi e këtyre problematika ka rrjedhë se Agjencia e Kosovës për akreditim tash 4 vite ose 5 vite funksionon me shtrus detyrës drejtorit. Praktikisht nuk e ka kreun kryesor. Zoti Bytyqi, ajo që ju intereson aktualisht studentave, a do t'ju njihen diplomat nga universitetet e tjera? Patjetër do të dalë deri te ajo pikë dhe pjesa e tretë në cilën Enka e ka pas parasysh tani që ka fut Kosovën në një 2 vite pritje e tani të riaplikohet, bëhet fjalë për sistemin e arsimit të lartë në përgjithësinë e Kosovës, në cilën të gjithë jemi përgjegjës. Mund të them edhe një herë, të gjitha diplomat të cilat rrjedhin për programe të akredituara njihen dhe do të vazhdojnë të njihen. Por në pyetje është tani siguria e besueshmërisë së atyre diplomave. Pra, nuk ka mundësi që si per se, si diploma Universitetit Prishtinës ose diploma një institucioni të lartë të arsimit të lartë në Kosovë nuk do të njihet dhe nuk do të kenë mundësinë që të vazhdojnë të rinjë të studimet e tyre apo punësimin jashtë në asnjë mënyrë. Çka do ndodh me ata studentë të cilët tashmë janë duke ndjekur studimet post diplomike në këtë rast ose studimet të master dhe doktoratura në universitetet e tjera, e që studimet bazë bachelor I kanë përfunduar në Universitetin e Prishtinës. Çka do ndodh tash pas këtij vendimi? Jeni sigurt se do të vazhdojnë përsëri të studiojnë? Do të vazhdojnë të jenë pjesë e sistemeve tash njëherë dhe të sistemit të arsimit lartë mbar evropian dhe botror, si dhe të punësueshmërisë. Tani shtohet edhe një herë, e ripërsëris, shkalla besueshmërisë që Kosova dhe institucionet të arsimit të lartë I përcjellin standardet e sigurimit të cilësisë evropiane, tani bie, dhe kjo nuk është as pak e mirë. Por elementi apo thënia apo si themi trajtimi se diplomat tona të Kosovës nuk do të pranohen, nuk qëndron, unë jam shumë I sigurt në këtë. Por kjo nuk do të na lejoj këtë që po e them tani, nuk do të na lejoj neve komoditetin që mos të zhvillojmë cilësinë, sepse tani na kanë përjashtuar dhe ne në një farë forme jemi të lodhur dhe ne nuk do të vazhdojmë. Kjo do të ishte gabimi më I madh. Unë konsideroj që në një definitivisht në bazë të asaj që kemi pësu duhet të mësojmë që përfundimisht ndërhyrjet politike në institucionet të arsimit të lartë dhe në agjencionin e Kosovës për akreditim si institucioni pavarur të jenë zero, do të thonë jo minimale po zero, që të plotësohet stafi I Agjencisë Kosovës për akreditim dhe të gjitha institucionet të arsimit të lartë në saktësi, ma nuk ka falje, do të thotë sistemi koha shekulli 21 nuk kërkon që ne të kërkojmë edhe disa vite për të pauzojmë, por vërtet të punojmë që të ngrisim cilësinë dhe me këto 3 elemente jam shumë I sigurt që në riaplikimin e ardhshëm
Kosova do të jetë përsëri anëtare e ENKA, sepse këtë e vrej së pari prej punës që zhvillohet në institucionin ku unë përfaqësoj Universitetin e Prishtinës. Ju them që për herë të parë si vjet ne kemi implementu konkursin dhe fillimin e vitit akademik me 1 tetor, e cila vite para prake ka mund që doktorantët të regjistrohen në dhjetore në janar. Do të thonë, respektimi i ligjit dhe normave ligjore nuk është çështje alternative, është çështje domosdoshme. Prandaj mund ta them po ashtu që me kujdesin më të madh jemi duke thash mbi 80% programeve studimore tona të Universitetit të Prishtinës janë pjesë e ristrukturimit në detaje, në gjitha elementet, karshi asaj cilën kërkojnë. Zoti Bityqi, cili do të jetë bashkëpunimi i Universitetit të Prishtinës me universitetet e tjera në Evropë dhe më gjerë? A do të ketë efekt negativ largimi nga ENKA? Përsëri tani duhet të besoj që efekti si tillë negativ me përjashtimin e Kosovës apo institucioneve të arsimit të lartë dhe Agjencisë Kosovës për akreditim në këtë fakt nga këto 2 institucione shumë kredibile evropiane të sigurimit të cilësisë është arrit, do të thonë aty është një dëm, është shkaktuar dëmi, por unë konsideroj që ka vend dhe mundësi që me entuziazmin tonë ta rikuperojmë këtë. Unë shoh në dikasterin tonë, në dokumentet tona strategjike, globalizimi apo internacionalizimi është njëra prej komponenteve kryesore. Mund të them që këtë vit, vetëm nga programet Erasmus, të cilat si pikësynim përveç të tjera shkan edhe mobilitetin e stafit akademik dhe studentëve, ne kemi fituar programe të mëdha dhe projektori për pjesën që përcjell pjesën për zhvillim ndërkombëtar, për marrëdhënie ndërkombëtare, punon jashtëzakonisht shumë që kjo të vazhdojë me tutje. Pra, dëmi është bërë, nuk dua ta relativizoj, por dëmi si i tillë është bërë, pa faj ndoshta të institucioneve të arsimit të lartë, me shumë faj që përmenda më herët, por tani duhet punojmë shumë dhe të ndihmojmë secilit, të gjitha palët në interes që të mërrim aty ku duhet. Të shohim qysh shihet në fakt Universiteti i Prishtinës prej studentëve të cilët i ndjekin studimet aty e po ashtu edhe prej atyre që për herë të parë do të fillojnë të studiojnë në Universitetin e Prishtinës. Tek fakulteti filologjik, nëse s'gaboj, kemi gazetaren Trendelin Ramadani për të parë se çka mendojnë studentët rreth punës në Universitetin e Prishtinës. Sigurisht Trendelina ka ftuar dikë prej studentëve që të bisedoj me ta. Po, Ermala, atëherë ne jemi të Fakulteti Filozofik të Universitetit të Prishtinës Hasan Prishtina. Jam me 2 studentë, jam me Fitore Hysenin nga organizata studentore Reforma dhe me studentin e vitit të parë, Agon Rexhepi, i cili është student i degës së sociologjisë në Fakultetin Hasan Prishtina, në Universitetin, falni. Përshëndetje Fitore. Përshëndetje. Përshëndetje për ju. Përshëndetje. Atëherë po fillojmë me juve, pasi jeni edhe përfaqësuesi e organizatës së studentëve. Na trego si ka startuar viti i ri akademik. Atëherë viti i ri akademik ka startuar mirë, studentët janë të informuar, kanë pasur domethënë ditën e orientimit për të cilën janë informuar se cila salla i përkasin. Mirë po zyra e fakultetit domethënë tek këshilli është e hapur gjithmonë për studentët e ri, nëse ata kanë ndonjë ankesë apo kërkesa në lidhje me profesorët apo edhe në lidhje me ligjëratat. Fitore, kemi disa organizata studentore, na trego cilat janë përgjegjësitë e juaja dhe sa keni qartë tek studentët, sidomos ata të vitit të parë akademik ku ka nevojë për ndihmë. Atëherë organizatat kanë ndikim domethënë tek në fakultete të ndryshme, mirë po dallojnë sepse kemi edhe parlamentin edhe këshillet studentore, domethënë prej këshilleve shkon kërkesa tek parlamenti studentor dhe ajo organizatë e cila është në qeverisje, domethënë merr atë kërkesë dhe amandaton domethënë brenda parlamentit studentor. Agon, jeni student i vitit të parë në degën e sociologjisë. Pse e zgjedhë këtë dhe fillimisht më thuaj, a është ndryshim i madh nga shkolla e mesme në fakultet?
Atëherë fillimisht sociologjinë e kom zgjedhur se më ka pëlqyer gjithmonë si lande dhe gjithmonë ma ka zgjuar kurreshin me ditë më shumë për shoqërinë që na funksionojmë përgjithësi qoftë si individ, po qoftë si grupe shoqërore. Edhe përmes sociologjisë unë shoh që muna me dhon kontribut në shoqëni, po të njëjtën kohë shoqënia me dhon kontribut në mua. Na jemi hala fillestar dhe nuk po dim fort mirë se ç'është funksionon universiteti, po mundem të thonë që ka shumë diferencë me shkollën e mesme, qoftë në mënyrën e ligjërimit, qoftë mënyrën edhe hapësirën e nxënësave që po më për me fol më shumë, për me diskutu më shumë dhe krij strukturën përgjithësi është më ndryshe se shkolla e mesme. Po ju si agon, a po ndini që keni tash më shumë përgjithësi, jeni i rritur tash? Po në fakt po ndjej veten më shumë përgjithësi, sidomos për gjërat që i themi të paktën në publik, se nuk është një sinjor mësimore për shembull me disa nxënësa që ke qenë gjatë ditës me thonë diçka, si me thonë me një institucion që është shumë më profesional. Dhe si filloi viti i ri për juve? Është viti i parë, sa i përket literaturës, profesorëve, janë bërë 2 javë, kanë filluar ligjëratat, si po ecën? Po, ligjëratat kanë filluar, deri tash mundem të thonë që kom fituar shumë përshtypje të mirë për universitetin, ligjëratat janë ndeshkuar shumë mirë, profesorët janë shumë të informuar, shumë interesantë dhe shumë interaktiv me nxënësit në përgjithësi që veç po ma zgjon vullnetin për secilën ditë halaja më shumë, thonë shumë më mirë se çka kam prit në fakt. Pavarësisht që ju pas ka pëlqyer gjithçka, a keni edhe sfida? Jeni përballë me sfida në fillim? Po, deri tash po, në fakt ditët orientuese që kanë qenë, ka qenë dita orientuese, në mendoj që ishin dashme me qenë disa ditë orientuese, se të paktën jo vetëm me tregu aspektin e hapësirave se ku gjene, po me informu nxënësa më shumë rreth procedurave që duhen me kry gjatë, do të thonë gjatë afatit ose në fillim të vitit akademik, për shkak se nuk kemi qenë edhe shumë të informuar qoftë për hapjen e semsit, për ID-t ose për gjëra të tjera, që ato kanë qenë sfidat kryesore, derisa të mësojmë krejt se ç'është funksionojnë, mbasë po besoj që ka dalë se kemi më stabilizu. Sa i përket literaturës, kishte mjaftuar shumë literaturë? Ka literaturë në Shqip, për dallim prej viteve tjera, do të thonë me sa kam informata ka pas më pak literaturë përkthime, po deri tash po, do të thonë ka literaturë, shumica librave gjenden në libraritë afër universitetit dhe në bibliotekën e universitetit, kështu që nuk është problem. Agon, ju jeni nga Prishtina, për fatin e mirë t'jujt nuk keni me udhëtu, po e shfrytëzoni bibliotekën kombëtare, keni fillu ta shfrytëzoni? Po, vetë se kom fillu dja me shfrytëzu dhe po shumë privilegj fakt që jetoj në Prishtinë, nuk po du me tinglu lokalist, po në krahasim për shkak me njerëzit tjerë që udhëtojnë, ne kam privilegjin për shkak se jam më afër universitetit. Faleminderit Agon e shumë suksese juve. Faleminderit edhe juve. Edhe një pyetje fitore për ju, sa i përket literaturës këtë vit, a mendoni a ka pasur ndryshime, do të jetë më mirë për fakultete, keni informata për këtë? E dim që viteve të kaluara ka pas ankesa nga studentët. Sa i përket informimit, domethënë nuk kam qenë shumë e informuar në lidhje me literaturën, mirë po kam pas ankesa domethënë që nuk po i gjen nëpër librari të ndryshme, edhe pastaj kanë kërkuar domethënë me ju jep si kopje, kështu që kushdo që ka nevojë për literaturë, zyrja e këshillit është e hapur edhe besoj që aty pastaj e bojnë një njoftim brenda faqes të Fakultetit Filozofik. Faleminderit shumë e sukseset të dyve. Edhe juve. Atëherë Ermal, ne kaq kishim për këtë lidhje të drejtë për drejtë me 2 studentë të rinj nga Fakulteti Filozofik të Universitetit të Prishtinës. Faleminderit Rëndëlin. Zoti Bityçi, studentat e vitit parë me shumë entuziazëm e shohin fillimin e vitit, ju lëvduam shumë. Vitin e parë shkojnë me entuziazëm, vitin e dytë ju bjem pak, vitin e tretë lodhen dikur pak humor. Patjetër, unë seriozisht i falenderoj jo vetëm për fjalët e mira që thanë, por unë mendoj që e reflektuar një situatë çfarë jemi duke mundu ta sillim në Universitetin e Prishtinës në të gjitha aspektet dhe unë konsideroj që kjo është tani më reale. Unë uroj që studentët tanë në Universitetin e Prishtinës të jenë sa më sfidues, sa më kërkues për kërkesat e tyre reale, sepse mund t'ju them po ashtu që rektori Dema në mënyrë të veçantë kërkon që disiplinat jenë në maksimum dhe këtë duhet ta implementojmë. Pra këtë jemi në fund të emisionit, po i kam edhe 2 çështje goxha me rëndësi që mendoj që duhet i diskutojmë shkurtimisht. Çfarë po ndodh me përzgjedhjen e stafit të ri akademik për shkak se ju keni qenë në qendër të kritikave prej agjencisë së akreditimit dhe për këtë arsye shumë programe në fakt nuk janë akredituar.
Natyrisht janë disa rregulla në bazë të udhëzimit administrativ cilin Agjencia e Kosovës për akreditim implementon dhe ne duhet të përcjellim ato dhe ashtu si që jeni ndjeni edhe për shkak të kohës, po tentoj që sa më shpejt të flas dhe të mbrej minutazhin në mënyrën më të mirë të mundshme që të jap informacione sa më të gjëra është se 60 ECTS janë ekuivalent apo mund të një doktor shkencë që tjetë të timbuloj aty. Është një rregull përveç të tjerave që udhëzimi administrativ përban. Natyrisht Universiteti i Prishtinës si një institucion publik nuk ka vetëm qëllimin një qëllim të caktuar, por duhet të zhvilloj pothuajse që gjithë ajo që kërkohet në shoqërinë tonë kosovare dhe për këtë neve na duhet një numër më i madh programe studimore. Momentalisht kemi 150 programe studimore në të 3 nivelet, më pak kemi në nivelin e doktoratës. Pra, numri i stafit ka qenë njëra prej sfidave tona dhe më lejoni t'ju informoj se në konkursin i cili ka kaluar për vitin e kaluar dhe në konkursin të cilin e përgatisim tani për stafin e ri, në përgjithësi ne do të sjellim në Universitetin e Prishtinës dhe kemi sjell 114 prej konkursit të kaluar staf të ri, kryesisht asistent dhe profesor asistent që bëhet fjalë për staf të ri dhe po ashtu në këtë konkurs që pritet të shpallët së largu nesër. Aprovimin e kemi marrë në dje në Senat, ne do të sjellim rreth 76 pozita të reja, përsëri them për asistent dhe profesor asistent. Dhe ajo që është e rëndësishme të potencohet këtu është se tentojmë, sepse gjithë procesi është jashtëzakonisht konkurrues, dhe i lusim të gjithë ata të cilët kanë kredencialet më të mëdha akademike që të ofrohet Universitetit Prishtinës në mënyrë që gara të jetë sa më garuese, më kompetitive dhe që të zgjedhin më të mirë sepse këta staf planifikohen që për një periudhë gjatë jenë pjesë të mësimeve. Kthehemi edhe një herë tek studentët, është çështja e bursave. Vitin e kaluar janë anku studentat që kanë marrë në fakt para më pak. Si do të jetë këtë vit? Realisht t'ju ofrohen kushte studentëve për me studiu nga një shoqëri kur nuk është e mjaftueshme. Ne jetojmë në Europë dhe në mbar Europën, këta të ri apo të rinjit e tyre ndihmohen në forma të ndryshme, në mënyra të ndryshme që të arrijnë synimet e tyre gjatë studimit. Kanë me marrë parë më shumë këtë vit studentat? Zakonisht Këshilli Drejtues i Universitetit Prishtinës vendos për këtë. Deri me tani i referohem vitit kaluar, secili student përfitues që kanë qenë rreth 1300 kanë marrë nga 600 euro dhe nëse mund t'i referohemi disa prej tyre që banojnë për konvikte dhe konvikti dhe menza kushton me 35 euro duke mos tentuar të flas se të them atë se po marrin mjaft para, por ka qenë mundësi të Universitetit Prishtinës që ne shpenzojmë rreth 1.2 milion euro prej buxhetit ton vetëm për bursat e studentëve. Do të thotë nuk do të ketë rritje. Edhe njëherë përsëris Këshilli Drejtues do të merr këtë vendim për këtë vit, por unë mendoj që mendoj në bazë të buxhetit që kemi do doja, por mendoj që do të mbetemi aty ku jemi, do të thënë për një përfitues të bursës me notë mesatare mbi 9 mbi, të jenë 600 euro, cilat nëse për 10 muaj periudhë studimit tyre janë nga 60 euro në muaj dhe unë mendoj që kaq kemi mundësinë. Ai që vitin 2014 kam qenë vetë përfituesi i bursës dhe i ku marr 750 euro. Po, por është rrit numri i bursistëve apo i atyre të cilët që është lajm i mirë, që atyre që të cilët po e meritojnë dhe ata të cilët po e kalojnë mesataren mbi 9 tani janë shumë. Ne jemi, me besoni jemi tepër të privilegjuar që ne marrim studentët më të mirë që jo që ka Kosova, por mund të mendoj që edhe nuk hezitoj të them që ka Evropa. Njerëz studentët e të rinjët më të disiplinuar të mundshëm, të cilët e kanë për kushtim vetëm mësimin dhe ky është pikëqëndrimi kryesor. Prandaj, përkundër disa kritereve të larta për notim në Universitetin e Prishtinës, përsëri ata mbrin notën mesatare mbi 9 dhe kjo është e rëndësishme. Sfidë cilën unë do doja të përmendja për neve, edhe pse studentët thanë fjalë më të mira, ne duhet jemi autokritik, kërkesë rektorit që këtë vit të fokusohem në mësimdhënien moderne dhe kjo është tepër e rëndësishme që të përmirësojmë infrastrukturën për shekullin 21 dhe për këtë jemi të vetëdijshëm që ne posedojmë një infrastrukturë, por infrastruktura e cila kërkon shekullin 21 me të gjitha
duket pamjen me implementimin, lidhjen e programeve me e mësimit me komponentën shkencore, duhet të përmirësohen. Një e rëndësishme për ne është po ashtu rritja e mobilitetit stafit akademik dhe studentëve, e cila definitivisht është në një minimum, po ashtu ndërkombëtarizimi është një efekt tjetër i cili sjell vërtet edhe garën brenda nesh. Zoti Bytyqi, të falenderoj shumë që ishe në studion e RTK-s dhe ndatë me neve dhe gjithë shikuesit tanë gjitha këto informacione rreth vitit të ri akademik, por edhe atë se çfarë synon Universiteti i Prishtinës viteve në vazhdim. Ju uroj suksesin punë. Falenderoj shumë, ishte kënaqësi. Shumë falenderoj. Të nderuar shikues, kaq kishim për këtë pjesë të studios së hapur. Faleminderit që na ndoqët.